Dy shqiptarët Maxin Lanaj dhe Fitor Alia, i njohur ndryshe si Vito, të arrestuar një ditë më parë nga policia italiane pas bulimit të një tjetër avioni, që përdorej për trafik droge, rezultojnë të jenë banor të fshatit Dushkarak. Nga kjo zonë e Vlorës, në 24 gusht të këtij viti, u nisë avioni ngarkuar me 120 kg drog, i drejtuar nga Vilson Lamaj. Prokuroria italiane dhe ajo e krimeve të rënda janë duke verifikuar me imtësi nëse këto dy raste kanë lidhje me njëra tjetrën, ose në këtë zonë veprojnë dy grupe të ndryshme. Hetimet për këtë linjë trafiku që fillonte nga Shqipëria në Leçe dhe më pas në zonën e Torinos kanë nisur në muajin maj të këtij viti dhe mendohet se brenda kësaj periudhe ky grup kriminal ka bërë dy dërgesa me drog nga Shqipëria në drejtim të Italisë. Sipas policisë italiane, më 4 qershor të këtij viti, antarët e grupit kanë transportuar rreth 80 kg heroin nga Shqipëria drejt Italisë me avionin ultraleggero dinamik, ndërsa më 1 shtator planifikonin rrugën e dytë, e cila dështoi për kushte të paparashikuara për shkak të një aksidenti të ndodhur në pistën ku do të uleshin. Avioni sekuestruar të hënën është pikasur nga helikopteri i policisë së Milanos, teksa kthehej nga pulja në Gatinara, zonë afërsi të Torinos.